Shikon, Alba, këtu ka ndodhur një ndoshta edhe këtu prapësh ai keq informimi për cilën fola. Unë kam qenë vetë gazetare dhe di sa e rëndësishme është verifikimi i faktit. E ndonjëherë nxitimi, po edhe koha hektike që kanë gazetarët janë shumë të ngarkuar, se bëjnë terrenin, do japin lajmin, a kupton, janë do ta redaktojnë, do ta përmirësojnë. Domethënë është, unë e kuptoj shumë mirë punën në media sa e sforcuar është. Dinamika. Unë jam një mbështetje e fortë, e fuqishme si deputete jashtë grupeve parlamentare tashmë, e partive të reja, e forcave të reja, por edhe e reformimit të Partisë Demokratike. Do të kisha parë, do të kisha dashur një parti demokratike të reformuar që të sjellë një leadership të ri, pavarësisht dëshirës madhe që kemi ne, duke nisur që nga Zoti Berisha. Është shumë e vështirë që mbas 30 vjetësh Zoti Berisha ta sjellë në pushtet të djathtën. Kjo është një gjë shumë e qartë. Ne duhet t'ia themi hapur demokratëve dhe shqiptarëve të mos i lodhin më me gënjeshtra dhe me sforcime të kësaj natyre. Por që të kthehem te kjo gjë, unë e mbështes partinë e djathtas 1912 dhe forcat e reja, të cilat nuk mos janë parlamentare, janë jashtë parlamentit, por që ndoshta do të krijojnë një mundësi që shqiptarët të zgjedhin një leadership të ri që të drejtoj, por edhe pse një grup të ri parlamentarësh të cilët janë të zhveshur nga kjo pushteti i 30 vjeçar dhe vi sjellin një frymë të re, një freski demokracinë shqiptare dhe në fund fundit të jenë aleat të drejtësisë në mënyrë që drejtësia re të rezonojë me parlamentarët. Jo të kthehemi ne në njerëzit që anatemojmë drejtësinë e re të cilën e kemi votuar vetë. Ta lëmë. Pra, gaboi unë kur konstatoj prova para shqiptarëve. Që zënja Acka është pak e distancuar, gaboj unë kur artikuloj që zënja Acka është jo, distancuar? Okay. Jo, nuk jam e distancuar, për arsye personale, nuk përfshihem dot në një parti të re, por i mbështes nga karrikja, nga stoli, nga foltorja parlamentit, forcat e reja, jashtë parlamentare të cilët do të duan më në fund të këtë regjim ta heqim nga pushteti. Pra, deri në zgjedhjet që pasojnë, zënja Acka, do të jetë deputete në parlamentin e Shqipërisë, por më themi e pavarur. Unë do të shikoj, është shumë shpejt për të folur, nuk është karrikja ime, nuk është çështja ime. Këtë e them pa modesti, e them jashtë gjithçkaje tjetër. Nuk është e rëndësishme për mua është e rëndësishme foltorja, dhe foltorja për mua ka qenë edhe jashtë parlamentit. Unë njoh mikrofonin, njoh ekranin, njoh studiot, aty kam folur 30 vite. Çon si ka, a jam apo s'jam deputete. Nuk mendoj se këtë barr shqetësim personal, të gjybe personale t'ia vesh shqiptarëve, a do të jem apo nuk do të jem deputete. Oferta të tjera ke patur nga kampet e tjera brenda së djathtës? Pra ke patur oferta nga partitë e reja, nga vetë Partia Demokratike, mbas edhe nga Zoti Berisha? Kam disa oferta, do ta shikoj ku është më e mira e imja, ku përfaqësohem unë më denjësisht dhe ku është më e mira e shqiptarëve. Dhe këtë e them jashtë çdo lloj hipokrizie që shpesh ne deputetët e veshim në mënyrën më të pandeshme të mundshme. E qartë. Falenderoj shumë për kondite në sot me dhe analizën që bëra. Faleminderit dhe për ju dhe shikuesit tuaj në diel të marrë.